dera tani doktorish juaj, doktor. Ka qenë kjo batuta që presidenti Ilir Meta ka bërë me gazetarët pas përfundimit të takimit në presidencë, që zgati rreth 35 minuta, ku ka diskutuar me ish presidentin, Sali Berisha, situatën politikë në vend dhe përplasjen për emërimet në gjykatën kushtetuese. Ish presidenti Sali Berisha në përfundim të takimit nuk kurseu akuzat ndaj kryeministrit Edi Rama, që sipas tij kërkon që të kap gjykatën kushtetuese dhe sulmoi ashpër dhe kreun raket Ardian Vërani, duke e quajtur atë mafios. Unë mendoj se presidenti i Republikës po mbron kushtetutën, kushtetutshmërinë dhe reformën që faktikisht është e falimentuar gjithë tani me kapjen e kredit, KLP-së dhe përpjekje për gjykatë kushtetuese. Reforma ka përfunduar e tëra e kapur nga mafja e Edi Ramës. Cili gjykatës në historinë 30 vjeçare të këtij vendi ka shkel në mbledhjet partijake, në mbledhjet e Partisë Socialiste apo Partisë Demokratike? Ai është vetëm një mafiozi, Ardian Dvorani, në mbledhjet e Partisë Socialiste. Duke u ndalur tek tre anëtarët që propozuan nga parlamenti, Berisha tha se opozita duhet të kishte një emër për anëtar në gjykatën kushtetuese. Opozita nuk ka asnjë kandidaturë të vetë në gjykatë kushtetuese. Çka mund të kishte? Mund të kishte, pse mund të kishte? Sepse normalisht Në atë frym që ka kushtetuta, duhet ishin grupet parlamentare që do zgjidhnin kandidatët. Dhe, ta zam, i ka tre parlamenti, atër detyrimisht, mbi bazën e listave, njeri i jepet e drejt të zgjedhë njeri grupit të zgjedhë tjetërën, midis listave kriterëve flasë, dhe një ta zgjedhin bashkërisht. Ky është morali dhe në ligjë, frymë e ligjit kjo është, por ata nuk njohin ligj asgjë, ata njohin vetëm kapjen. I pyetur nëse do të shpërndante parlamentin nëse do të ishte president, Berisha deklaroi se jo vetëm do ta kishte shpërndar, por dhe do të gozhdonte dyert e tij që në muajin shtator. Ky parlament, në vlerësimin tim, nuk mund të mblidhej kurrë në shtatorin që shkoi pa shpall gjendje të jashtëzakonshme, sepse parlamenti është në thyrje flagrante të kushtetutës. Këta narkotrafikant nuk mund të hynin dhe të servireshin shqiptarve si parlament dhe një kohë kur parlamentin kushtetute e ka caktuar 120 deputet, por ai parlament për mua e meritonte gozhdimin e dyrve që në shtator që shkoj. Në lidhje me vlerësimin e aksionit opozitar të drejtuar nga kreu demokrat Lulzim Basha, Berisha nuk ka bërë komente, duke u fokusuar tek takimi për krizën politike. Ish presidenti Meta qoftoi në takim si fillim kreet opozitës së bashkuar jashtë parlamentare, ish presidentet të vendit, Këshillin e ambasadorëve shqiptar dhe përfaqësues të shoqërisë civile, ndërsa ka theksuar në ftesë se vendi ndodhet në një situatë dramatike.